800 metra. A vinë shpesh, sidomos Gjermanën e shpesh. Po edhe tonë, po edhe Gjermanë shumë. Gjermanë vinë nga sa herë, ka nga kalon makinën këtu, edhe kanë shkua, dhe janë këthe prapë këtu. Këmë i kam morë Gjermanë të pi kafe, të pasëm, dhe dishë gjuhën, pas dite gjuhën, rrët kafe. Këtu banoti, largu nga fshati? Jënë largu, pas jënë largu. Sepse ne kemi shku në tokat e babalarve tonë, nuk kemi shku si pas ligjit. Edhe ai që s'ka pas tokë o largu, ka pas pak. Për ty është kënaqësi të rishë të fshatë, apo të legohë? Jo, kënaqësi, se unë babë gjysi ka pas tokë. Se kohë e babës nuk o lukurit të për tokë, ishte tjetër sistem. Ama kohë e babë gjysi ky sistem si të tush. Edhe kina shku ke gjithë ke kufit tonë, s'kina pas probleme me njëri tjetërin. Vla e ka pas babë gjysi, tush si ka dasë 26-ës. Ishtë s'kemi pas probleme? Ja, s'kemi probleme. Këto probleme, ku i trekton ti? Në Kruj, në Fush Kruj, në Piron. Po ta shofë ma të arsyshme, ma të shofë. Gjenë trek? Alla i treku bëj vështirë për të bu. Si ta masë për fshatarë nuk është. Probleme bia. I preferoj këta? A, i preferoj. Ja, ja, ku do që shkojmë, këne, vini, mojmë. Për ne zakonisht shkojmë tre në javë, se s'ka. Për djelë, bëhet në Fush Kruj, për të premte bëhet në Kruj, për shtun bëhet Tiranë, edhe i gjujmë këta pika, edhe ata dinë, vinë. Vinë nga qendra e Tiranës, vishim vetëm për mallin tonë. Jo vështimin, po, si janë shumë komuna që vinë atje, po edhe komuna tjera, për shembull nga Zollherrin, nga Maminci, nga Kashari, që vinë, po mall të mirë dhe ata, mall si puna ime. Tani, sezoni i mbjelleve, që do mbjelli ju mësherë? Të shtenë na unë mbjell domatën, Kastravecin e në Spec. Ta tre kultura. Dhe shte milën gjitha kulturat, për nuk unë vë shpetë, dhe do krahapune, do kesh si përfaqe toke, sere ma jave, kesh shumë. Këtus është pa mund me, se është toka nuk është shesht, si fusha. O me vështësi. Faleminderit dhe paç mbarësi. Mërësi, faleminderit për jush. Nuk, edhe po s'pa të dajë. Pa nasin e të full, as për duk, as për drug, as për terror. Unë ka dhe familje. Pa le bërë. Ma dajnë për e mundë. Po e? Po e lindë. Jo, jo. Po që mi të